Agjencia e lajmeve Balkan Web disponon disa fotodokumenta të cilat kundërshtojnë versionin e policisë lidhur me avionin e rrëzuar në Divjak dhe drogën e gjetur. Një dëshmitar i quajtur Lenci, që ka qenë pranë dhe ka parë avionin të rrëzojë të shtunën në Divjak, thotë se ka qenë në vendngjarje që në momentin kur avioni u shfaq dhe ra në rrën e plazhit. Sipas tij dhe asaj që tregojnë fotot që na dërgojnë në redaksi, avioni që u rrëzua në Divjak ka patur me vete disa çanta, të cilat i morën disa persona me makina, ndërkohë që Ministria e Brendshme në deklaratën e saj tha se ngarkesa e sekuestruar në makina do të ngarkohej në avion. Dëshmitari ka realizuar disa foto në çastin kur avioni sapo është rrëzuar në rrën e Divjakës. Qytetari me emrin Lenci nuk dëshiron të identifikohet, por ka vënë në dispozicion fotot që dëshmojnë qartë se çfarë ndodhi pak çaste pas rrëzimit të avionit tip Piper. Në foto duket shumë mirë se pranë avionit janë disa persona që mbajnë në duar çanta të zeza të veshur me të zeza gjithashtu, ndërsa një automjet tip Golf qëndron pak metra larg avionit të rrëzuar. Lenci, i cili ndodhej së bashku me miqtë e vet në plazhin e Divjakës në datën 10 maj, rrëfen se në çastet e rrëzimit të avionit disa makina, një automjet tip Golf dhe 6 Mitsubishi mbritën pranë tij. Ne e qelluam të ishim atje në atë kohë sepse sapo erdhëm nga Lushnja për të pirë në një birë dhe pam se ky avioni po binte dhe po lëkundej si njeri i dehur. Më pas pam se avioni u rrëzua pranë plazhit dhe prej tij dolën dy vet. Njëri prej tyre nxjerr celularin dhe pastaj vjen një Golf 2 shqiptari e më pas vin 6 Mitsubishi, 2 të zinj dhe 4 gri. Të gjithë këta u ngarkuan, por ne nuk mundëm t'i kapnim dot. Dhe këto mezi i kemi kap se na përzun sapo erdhën makinat. Ne jemi aty afër deri kur erdhi policia, e cila mbriti 2 orë 30 minuta me vonesë, tregon Lenci. Ai rrëfen gjithashtu për Balkan Web se personat pranë avionit i dëbuan të rinjt madje edhe me fjalë fyese. Na than ikni ju plera, ça nuk na than atje, kupton? Ne nuk bëm foto vetëm nga frika se na shan me fjalë banale, shton dëshmitari. Dëshmia dhe fotot e këtij qytetari hedhin poshtë deklaratat e ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri ditën e rrëzimit të avionit, kur tha se avioni bllokuar në Divjak ishte bosh, ndërsa piloti italian sipas tij kishte thënë se ul në plazh për shkak të një defekti teknik. Një ditë më vonë, të dielën, ministri pohoi se bëi fjalë për një tentativë droge të dështuar, por këmbguli se avioni ishte bosh.